Dice criado, de uma pessoa fez na vez mais. Na verdade, musical de som de Mariu, na clarinete de Miestra, é Madeira de Lonhã, Soma Loli de Bardinaca. Sociedade Astier, Miestre de Vidas, Andi Chulo. Të ndojë për ju e sonde, mbre të resha e skenës shqiptare, Maja! Mirpili nga te Belena, Alex Mitzka! Gjithashtu dhe unë me tisur e ka zora, ju falem deri! Një duha trokitje për ty organizator të mrekullusëm, Selime Mushaj, Nazmir Azizaj! Respekte! Gjithashtu kanali televiziv i Atinës, Vasil Tereziu. Ju falem derit.